Ewuosho, prova ancora 3 tentime për 35 me 47, ndërsa kurse tani minimalisht është shënuar, është më efikasi tani në radhët e kryeqytetasve e vullë dhe një repërsim e Mitrovicasve nga 16 pik e pat ngulitje nga Ewuosho i lirë tërësisht i pambulluar që lën tre. Ewuosho nuk ka shumë kohë, shkon deri në fund. Ewuosho. Ewuosho dhe mjaft mirë. Ewuosho. Balti është Çallaku, provon, realizon Ewuosho. Në kancel e në anë tjetër. Realizon. Top. Kam pak sekunda, një. Ewuosho. Samir Zekiçi e humb këtë. Ola. Edhe një to. Që do të ngritet vazhdimisht. Në ndërprerjes edhe çfarë isha duke thënë, një top i lirë në gjysmë distancë nuk gjuajti. E në ara top Arjan Mehmeti që e gjen rrugovën, por nuk arriti ta mbajë atë. Sekundat e fundit. Ewuosho. Edhe një top i humbur nga Golden Eagle Ylli. E 2 pikë. Si prej një pike e mysafirve, Ewuosho provon qëllon për tërati. 2 pike për si për vreshtarët, Ewuosho bukur vepron arrin që të realizohet. Tërsi i 11 i lojtarëve të Ponte Prizreni. Arrin lojtarët e Trepçës, Izabel mjaft, bukur dhe për... Fisher, Ewuosho. Tenton për 3 pikë, Ewuosho ja de... Me 15. Edhe Çallaku arrin kuotën në 7 pikëve, lëvizja e mrekullueshme. Ewuosho dalet në gjysmë distancë, realizon në përfundim. Ewuosho, lëvizje e bukur e tij, tentim për 3 pikë. Ti ka bërë më mirë pushimi prej 15 minutave Trepçës apo Bashkimit. Ewuosho gjuan për 2 Dion Hagjosaj që realizon pikën e tij të 9. Ewuosho gjuan për 3 pikë. Finalin e të cilin mund ta ndiqni nga ora 19 në Art Sport 1. Tentim për 3 nga Eva, si që Peja është larg më e mirë këtë stinor. Selmani, Ewuosho, shkon tiri në fund dhe... Oj. Dy, të qaste. Izabel Tek, Ewuosho që ndaljet për 3 pikë. Dhe 3 kërcime. Ja bukur Ewuosho. Kiçi tek Ewuosho. Gjithë një Tobi Ewuosho ndajet në gjysmë distancë dhe realiz. Agjiu për Ewuosho edhe një herë që gjuan për 3 Tobi Ewuosho. Ja tani. 3 pikë për përsi ka Trepça tempi. Ewuosho për 3 pikë. Ewuosho për 3 pikë. Ramadan Zekiçi tek Burim Zekiçi, a i pason tek Tobi Ewuosho që 14 pikë, në fakt 12 pikë për Samir Zekiçi. Tek Ewuosho që gjuan për 3 pikë edhe a i realizon. Dominat me Ewuosho. Ewuosho realizon nga këtë depërtim. Eldrin Hagjio për Ewuosho edhe një që gjuan për 2. Një mbrojtje shumë më të fortë gjatë pjesës së parë. Dhe në fund shkan nga 9 pikë të realizuara. Ewuosho nuk më ndonë fare. Ewuosho depërton Tobi Ewuosho mjaft bukur në mesin. Njëtësisht i vetmuar Ramadan Zekiçi që nuk qëllon. Por e... Ewuosho gjuan Ewuosho arriti të gjenati Ewuosho i cili me 3 pikë
nuk qëlloj as për 3, as nuk arriti ta përmirsoj vetëm për 2. E në anën tjetër në kundërsojmë të shpejtë. Gatha do të reguan Mësafirë, tani e rallat e Trepçës. Ewuosho, arrin të rallë. Një bukur aty pason. Mehmeti e topi humbur nga Altin Morina. Në anën tjetër. Ideja deri në fund. Në anën tjetër përsëri është Ewuosho, që shmanget mjaft mirë Musa Males dhe realizohet.